Ndodhemi në bregun e diellit tu në Prishtinë, në ndërtesën cilën po ishinim brapa meje, është banesa e pronarit Belul Prenku, i cili thotë që në vitin 2006 kjo banesë është bler nga ai, nga një nacionalitet tjetër, mirë po pas disa viteve po ai person pretendon që banesa është e tija dhe kërkon që edhe një herë ishte azi të blet kjo banesë. Për të biseduar pak në detaje ashtu siç e that ju, histori e komplikuar, do të bisedojmë këtu së bashku me banorin Belul Prenku. Përshëndetje zotëri Prenku. Atër, a mundesh më na tregu pak më në detaje lidhe me problemin që e kina, që e keni, pra le shkojmë në mënyrë kronologjike nga viti kur e keni vlerë deri më tani. Po, faleminderit më pari për ju që keni gjetë kohën për marrë këtu. Qysh në 2006 në e kom blerë vanesën, për një sërbet të manë, në radovan që le quat, edhe aj ma ka boni ma shtremë dhe falsifikim, ma ka shqit pronën e ndërmarrjes publike. Ato e faktoj edhe me, e ka faktoj edhe ndërmarrja publike, po e faktoj edhe me dokument, i cili ka kërkue zyrtarisht gjyqtari Dativ Gjemali, edhe ja ka qu këtë dokument që nuk është prona tina, po i ka mashtru edhe ndërmarrjen publike, po më ka mashtru edhe mu, edhe prap se prap, gjykata, themelore, merë të drejt, ju reale, edhe ja jep prap drejten Radovanit, edhe elshan këtë vendim, plot fuqishëm për ekzekutimin e tina për me më largu nga banesa. Pa kur një fakt. Pa sa kohë ka fillu pra me e kërku banesën, për sa kohë në momentin kër i keni blerë dhe drejta? Mas dy of dite që e kom pagu banesën, dhe më hanë, edhe një avokat dhe bezime i smajtim ka të regu, më ka thonë që rrigati se kjo banesë mund me dalë falcë. Edhe e kom angazhu avokatin tim Bajram Krasniqi, ka shku Bajrami deri te ndërmarrja publike, ka kërku zyrtarisht, domethënë, edhe ja ka lëshu ndërmarrja publike që po banesa është falsë dhe nuk është e protokolune. Unë nxerr një vërtetim falsë dikun, edhe po ai nuk ekziston, domethënë, ndërmarrja publike. Dhe momenti kur e ka hetue sërbi që unë pe zhvulloj, me këtë grupin e vetë që e kanë bërë këtë mashtrimin dhe manipulimin, do më thonë, jenë shku, më kanë pa ditë mu, gjoja mas dy of dite që si e kom dhe parë, të kuptan. A unë e kam edhe në kontrat, edhe e kam me dëshmitar, edhe kam me krejt që gjitha paret edhe valutat e paret vjen tregue që a i ka marë. Pra ju pagesën e keni bërë me një herë dhe keni gjitha dokumentat originale? Në tërsi. Unë flasë vetëm me fakte. Edhe unë nuk kërkoj ma shumë nga gjykata, as nga kërkush, unë kërkoj vetëm drejtësi, vetëm i përfil dokumentat. Nuk kërkoj as gjatë jetër më tepër. A keni bisedu ndonjëherë me këtë personin që ja ka qitë banesën edhe që ju ka? Po, kem bisedu në gjykata, po hanë. A i se ka pranua as avansi që i ka marë për regullimin e dokumentat, tek mas 4 vjetë, do më hanë, ka pranua. Edhe prokurori, në hi pëqarizi, i kërcnuhet. Pse pe pranën, në prezencë të avokatit tam dhe në prezencë gjyqtarës, hajri e shalja ka qenë, edhe i kërsnuhet për çfarë arsye ti e pranën që i kjedon një mjera avans. Edhe avansin s'deshin me donë me tregue. E, qka i kanë thonë prej anës gjyqatës? Anë gjyqatës, do më anë gjithë herë mumlin fajtur. Do më anë që ki dhonë parët. Tha, mama një fakt që ka më parët, unë i kam me dokument që ka më parët. Jo, po pëthet Radovani. Do më honë, ma përparësi ka fjallë a gojës tina, se dokumentin që unë i kumë besu gjykatës tam, edhe e kumë pranu në gjithë sandë që ka gjykata jam, ka thonë, kur më ka thonë është e regullë krejtë branjesës, unë kumë pytë, në fillim, është e në regullë, është pa hanë po, edhe më ka dalë falsë, po kush më mashtrej mua, më mashtrej gjykata ime. Ta është prapë gjykata ime, e shtetit tam, Republikës Kosovës, me më zhgeni ju, kjo është të merë.